është për tu befasue se si një pjesë e prindërve, apo jo e prindërve, po atyre themelosive të cilët kanë guxim të madh të urnisin një veprimtari kaq të ndihshme me fëmijë pa licencë pune. Do thotë kjo i bie popullorçe të punojnë në xhez. Pa llogarit pasojat që mund të jenë. Tash zotit mos ndodh asnjëherë asgjë e keqe të fëmijët, por ato edhe mund të parashikohen. Por ata të cilët hapin një institucion të tillë me kaq ndihshmëri dhe nuk janë të gatshëm të marrin një licencë, për mu konsiderohet se po ushtrojnë një vepër penale, për cilën ata shumë të ndihshme. Për cilën ata duhet të ndëshkohen. Ne jemi edhe më tutje në identifikim të tyre dhe të gjitha ata të cilët nuk dëshirojnë të respektojnë vendimet e inspektoratit të arsimit, lënda atyre të përcillet në organet gjerëse dhe të për hetimet me teme.